Për një kërkesë që po përsëritet ko pas kohe që gastronomi të shërben ujë qesh, më ta themi kështu. Çka po ndodh? Mirëmëngjesi televizionit Plan Kosova, mirëmëngjesi emisionit Kolmarit, si dhe gjithë qytetarët që janë duke na dëgjuar. Po fatkeqësisht kjo kërkesë po do të përsëritet, është kërkesë që disa vite, mirë po edhe pse është nxjerrë qysh herët një vendim i cili e obligon bizneset që të shërbejnë ujë, domethënë bizneset e gastronomisë ato prapë vazhdojnë me të njëjtën, duke mos shërbyer ujë, po në vend të kësaj ja ushesin qytetarëve ujin e pijës. Mirë, a keni informata pse po ndodh kjo, domethënë, mos ndoshta ato lokale nuk kanë ujë të pijshëm? Jo, secili lokal ka ujë fat. Na po i vrejmë që po kanë ujë për me ujit tokën, nëse po kanë ujë mi shërby qytetarëve. Mirë, po është në pyetje interesi, financat. Sepse me këtë jam ndalojnë ujin për mi detyru për me ble ujë të ambalazhuar. Po, e dim që ky problem është të përsëritur non-stop, edhe domethënë ju e keni vretur këto në një lokal, 2 lokale, 5 lokale, nga ju erdh kjo informatë që nuk po shërbehet ujë i pijshëm? Unë jetoj dhe veproj në zonën qendra. Po. Shoh në shumicën e sheshë, shumica e lokaleve nuk shërbejnë. Gjithashtu, edhe në qendra tregtare e njëjta gjë është. Po. Ata vetë konsumojnë ujë, sepse uji që furnizohen uji publik nga Kreu Prishtina është uji i pijshëm dhe uji kontrolluar vazhdimisht. Mirë, po ata këtë qytetarëve nuk ju shërbejnë ujë me arsjetimin se ka mungesë me arsjetimin shkush që për më fshit ujin ambalazhuar për përfitimet e tyre personale. Po, edhe zoti Hasani, si mendoni mos zgjidh ky problem? Po ky problem do të inspektorati më aktivizu. Po, inspektorati përkatës do të më aktivizu ai mbaz ligjit që bizneset janë të obliguar me shërby ujin. Po. Masi me cekës, nëse kisha të orë, mi po të masi me cekë që edhe i përpasoj bizneset e vogla, ne në për bizneset e vogla ujnë e shesim me çmim jashtëzakonisht politishëm. Po. Çmim 30 cent. Po. Kemi mujtë edhe na me bëj çmimin 50 cent apo 1 euro, mirë po për shpirt qytetarëve kemi këtë ulje çmimit. Po, mirë, a keni komunikuar ju me inspektoratin? Jo. S'kam çka komunikoj kur inspektorati e ka letër shkruar, e ka dokument, obligim e ka. Po. Edhe inspektorët janë vazhdimisht në teren, pse ata e kthejnë kokën anash apo e neglizhojnë këtë çështje, është çështje e tyre. Mirë. Ne kundërtën, çka muj me bë, jo ndaj biznesit, por ndaj inspektoratit me grip atij. Po. Mirë, zoti Hasani, faleminderit shumë që keni ngritur këtë çështje, di që gati çdo verë po përsëritet, edhe shpresojmë që do të ketë një ndërgjegjësim edhe të biznesit të lokalit, të gastronomia, edhe të inspektorati, edhe aty ku ka të shërbehet ujë i pijshëm falas. Kjo automatikisht i rrit çmimin nëse domethënë henti për ëmbëlsira është interesant se për ëmbëlsira, për ushqim, edhe me ëmbëlsira dhe me ushqim edhe ta shërbim ujin. Po. Publik domethënë. Po. Mirë, faleminderit shumë që keni ngritur këtë çështje. Ju dëshiroj sukses punën e juve dhe shpresojmë që kjo intervistë ka më ndikuar tek ndërgjegjësimi edhe i gastronomisë edhe inspektoratit edhe mos përsëritet ky problem. Faleminderit shumë. Të shpresojmë mirë, po duke ditur fuqinë e tyre që kanë edhe në fuqinë elektorale, gastronomia, edhe duke ditur që ata janë bizneset cilat, domethënë, nuk furnizojnë ata vetëm nga një njeri me interesat e ndryshme, sepse vetë lokalet e gastronomisë furnizohen nga bizneset e ndryshme që po janë të përfshirë edhe politika atë.